E po nuk është kollaj të bërë zoti fabrikës. Po ti të shko një një në pazar, more burë. Teatri dhe kinematografia shqiptare morën një goditje të madhe në ditën e partë të vitit të ri. Regjizori dhe aktori i mirë njohur korqar, Dimitër Orgocka, unda nga jeta në moshën 84 vjeqare, me zditën e një janarit. Ajtë miru papshim. Babi, papshim. Orgocka la për gjithmon skenën e teatrit dhe shëshgjërimet e filmave, pas një hemoragje cerebrale, pasi ndodhe i prej se intes e shtruar në spital. A i numëron me qindra premjera në skenat e teatrove të Shqipëris, Kosovës dhe Macedonisë Veriut. Për kopi, për se nuk është më pak të rinjë se tjese me. Indjeri Orgocka gjithashtu numuron 82 role, ndërsa ka qenë protagonist në filmat që kanë lënë gjurëm në kinematografi e vendit, si ujet e netve të gjata horizonta të hapura për sëri pramverë, pas gjurëmëve e shumë të tjerë. Amaneti i fundit i regjizorit, bërë publik në intervista të shumëta, ka qenë regullimi i Palatit Kulturës të Malicit që mban emrin e ti, por që në vitin 2016 u dojgjë dhe nuk u regullua kur.